Në përfundim të Big Brother, Arbana Osmani ka dhënë lajmin se është në pritje të fëmijës së tretë. Pak më parë, moderatorja ka bërë një pyetësor në Instagram dhe një ndjekse e pyet nëse do të organizoj diçka të njëjtë me Sara Hoxhën për të zbuluar gjininë e bebit. Nuk ishim dhe aq të organizuar, kur e morëm vesh ishim me pushime. Plus, unë kisha shumë kuriozitet dhe emocione, kështu që nuk kemi gjuruar asgjë. E nga që kishim dielli në gjumë, as nuk bërtisnim dot. Kujtime dhe emocione të bukura për ne të tre gjithsesi, ka shkruar ajo.